e ti dhe jo vetëm, sidomos për sa i përket edhe numrit punëtorëve. Do të diskutojmë në këto momente me një prej emrave të hynjohur të Shoqatës Shqiptare të Turizmit, zotin Zak Topuzi. Përshëndetje zot Topuzi. Përshëndetje. Faleminderit për kohën. Cilat janë sfidat kryesore që do të hasi turizmi këtë vit ku dihet që turizmi është një ndër shtyllat kryesore të ekonomisë që ne kemi në vend? Në fakt, ka disa probleme. Turizmi sigurisht se është një nga industritë më kryesore të vendit. Për momentin, turizmi dhe bujqësia kryesojnë industritë më të rëndësishme. Ka një trend rritje të turizmit në të gjithë botën. Europa mendohet se, si mas ekspertëve, dhe në vitin 2030 do të dyfishoj numrin e turistëve. Për këtë arsye do të kërkohen dyfishimi i kapaciteteve akomoduese dhe sigurisht dyfishimi i numrit të punonjësve. Kjo është një sfidë shumë e madhe, sepse fakti që tani ka filluar të ketë probleme për numrin e fuqisë punëtore është një nga sfidat më të rëndësishme, jo vetëm të Shqipërisë, por në rang botëror. Problemi i kryesor është sezonaliteti i lartë që ka Shqipëria. Në tre muajt e verës, qershor, korrik dhe gusht, vinë 53% e numrit të gjithë turistëve. Dhe kjo e bën të vështirë menaxhimin e fuqisë punëtore. Përderisa do të kesh punonjë sezonal. Sigurisht që ka zgjidhje, ndoshta në diskutimet e më vonshme edhe mund të themi në zgjidhje. Problemi tjetër është menaxhimi i destinacioneve turistike. Pra, nga analizat, nga raportet ndërkombëtare, Shqipëria vërtet ka numrin më të lartë të turistëve në rajon, por ka të ardhura, siguron të ardhura minimale nga këta turistë. Po, sipas një raporti të fundit të Instatit, rreth 1 miliard euro të ardhësh në 2022-shin nga turizmi. Shqipëria siguron 38% të eksportit nga turizmi, ndërkohë që Malezi kalon 53%, 54% të gjithë të ardhurat siguron nga eksporti, pra nga turizmi. Me ka vende të rajonit që janë shumë mirë. Problemi është këtu, domthonë nuk duhet të synojmë vetëm tërheqjen e numrit të turistëve, por ne duhet të kërkojmë cilësinë e tyre dhe të ardhurat. Fola pak përpara që në raportin e fundit Shqipëria siguron 380-390 dollar për turist, ndërkohë që rajoni e ka më të lartë. Vetë Kosova siguron 920 dollar për turist, pra gati 2 herë gjysmë. Për këtë problem ne duhet të angazhohemi seriozisht për të marrë sa më shumë të ardhurat nga një turist. Dhe për këtë duhet një menaxhim më i mirë i destinacioneve turistike. Dhe për këtë kërkohet një bashkëpunim midis pushtetit vendor, pushtetit qendror, midis vetë bizneseve, në mënyrë që të shtrihet turizmi sa më gjatë dhe të ketë mundësi të marrë sa më shumë të ardhurat për turistë. Sfidat të tjera janë, sfidat të tjera për Shqipërinë janë të shumta. Mos harojmë që në Shqipëri kalojnë gati 80-79% e gjithë turistëve kalojnë në rrugë toksore. Pra një nga sfidat e turizmit në Shqipëri është përmirësimi i transportit rrugor dhe po themi përmirësimi kryesisht i korridorit veriut, i cili për thënë vërtetën në periudhën pik përbën një tap e cila pengon shpërndarjen e turistëve, kryesisht turistët kosovarë, të cilët janë gati 50% e numrit të gjithë turistëve që vijnë në Shqipëri dhe zbarkojnë në pjesën nga Shëngjini deri në Durrës. Është qartë. Ndërkohë, Topuzit u bë një pyetje sepse është hapur, po të gjithë ne diskutojmë, madje edhe kryeministri Rama në takim që bëmë me bizneset thotë silluni mirë, se po e them në thonjza, duhet i paguani mirë punëtorët sepse pra pothuajse tërë Evropa ka krizë punëtorësh. Sa i ndjen krizën e stafeve, sidomos pra turizmi në vendin tonë?
Shiko, në fund të vitit që kaloi, shoqata jonë ishte në një studim në bashkëpunim me Pëmundit, me financimin e Pëmundit, për të parë problemet që ka, që hasën industria turistike në vend. Rezultatet janë që 75% të anketuarve kishin nevoj për mbi 35% të shtesës të fuqisë punëtore. Pra është një kërkesë në vazhdim dhe kjo përbën një, po themi, një situatë të vështirë për industrinë turistike. Po flasim për industrinë cila çdo vit rritet me 15-18%, ndërkohë që një pjesë e mirë e shqiptarëve, dhe më thënë, largohen, por sfida kryesore është që ne duhet a kthejmë punojësit e turizmit, duhet i kthejmë në punojës definitiv të cilët të kenë mundësi të kenë një profesion, pra turizmit kthehet në profesion. Dhe që ta kthesh turizmin profesion, duhen disa stimuj, disa forma pagesash, që nuk është vetëm çështje e pagës. Paga minimale 40.000 lekë të reja është te kaluar me kohë nga industria turistike, ne po flasim minimumi 40.000 lekë neto, pagat janë, vitin që kaloi janë rritur mbi 30% në gjithë, po themi, në gjithë llojet e punëve të sektorit të turizmit. E kuptoj. Por problem... Okej, okay, patëm një shkëputje me zotin Kazak Topuzi, duke folur pikërisht për sa i përket edhe problematikave që has turizmi, e një prakë sezonit turistik.